dashur mish, në këtë pjesë të emisionit me super atmosferën që na dhuroi Albi Xhepa me band. Albi, faleminderit shumë. Shumë faleminderit që ke ardhur në studio dhe faleminderit Dima edhe për atmosferën që na dhuruat në këtë pjesë të emisionit. Sigurisht do të vazhdojmë edhe tutje, por Albin po ja urrëmbej pak shkurt kështu. Hajde se vot ditë me mua rrin. Si të kemi Albi, si je? Mirë, faleminderit. Fillimisht faleminderit për ftesën. Është kënaqësi e madhe realisht të kem në studio dhe më lejo të them që jam shumë e lumtur që po e realizojmë këtë rubrikë në emision sepse po kemi rastin të kemi artistë të mirëfillt me muzikën e tyre live. E kom pas rastin e kom përcjell emisionin, edhe të përgëzoj për emisionin. Faleminderit shumë. Se hala është i ri, a quhet hala i ri po. I ri quhet. Hala një vjet se ka vë. Okej. Okay. Ku mas një vjet e po heshë. Dhe një vjetë mirish. Edhe shumë suksese në të ardhmen. Faleminderit shumë. Emisioni shumë i mirë, shumë i qëllum, edhe jam shumë i nderuar që jam sot. Shumë faleminderit, edhe për mua është nderë edhe kënaqësi, aq më tepër përveç se do të dëgjojmë live edhe tutje. Ta realizojmë, ndiu si në shpinë tënde, qysh do të ndihet më, që ndihesh më mirë ato. Do të flasim gjëra gjatë sa i përket punës edhe gjithçka, por do doja të dija nëse ke pushuar sa do pak sa i përket verës, angazhimeve të shumta që i ke pas, po të shon social media ko gjë aktiv. Po, ja kom lisë me pushu, veç me gjumë nuk i kam punë të mirë shumë. Deri sot kthehet, është kjo ora biologjike që ndrohet. Shumë të lashët, ta mon mësona prej të hanës, si me thonë, deri të ajten me flajt herët, me qu djalin me ngjes në kopsht. A vjen vikend me knu, po më shregullohet direkt, po e përbalojmë edhe këta. Po sezona, ishte shumë ngarkume? Shumë ngarkume, kom pas shumë fat në fillim kom pas një farë frike që nuk po don me umbush. Zakonisht nuk ka presioni në pranverë, mu pse s'po mushën datat, çdo vjet më ndodh kjo. Edhe tani umbush. Edhe mas nëjës mundesh mi dhunë gjevap. Si vjet jam shumë i qetë se kanë fillu shumë herët, edhe gati e kemi përmbyllë sezonën. Po kjo planifikimi herë shumë i dasmave, apo ju bën edhe juve si artist një farë forme ma komod në idenë, jo veç të datave, për edhe të funksionimit komplet? Shumë ma komod, ama shumë ma presion të ashkom gjatë vitit, se duhet me majtë regjime, me ashtu se njerës lypin përgjithsi për e te e, nuk është e letë, me majtë 30 ditë rështë, edhe me shku me të njëjtën energjitë, se cila darsim, sa ati si intereson, a ki knu proma, parëprom, e ka qatë ditë. Është shumë e dhe shumë me përgjithësi të madhe mirë, po ja kena marrë dorë. Në botë disa vjetë, 3-4 vjetë që jam regullisht aktiv në përdarës ma verës, edhe ja kom nisë me a marrë dorën. Ndryshoj shumë prej mujit prillë, si me thonë, jam këtë total njëri tjetër, i kushtona vetët shumë, se s'po kom qare. Absolutisht, duhet me pas kondicion. Duhet me pas kondicion pasaj. Me se jam pak ashtu rucan. Kam qef me ongër fast food, ashtu po dhe lukëthi tani po mdikon fët. Absolutisht, mdikon shumë asë në i gjatë kondicionit të verës. Por Albi, ku ndështë a ishte ajo këthesa, sepse një këngëtar që i ka përkit një rrymë me krej tjetër muzikore, vendos me obu pjesë e ahinjëve familjare dhe dasmave, ku ndodhe, qysh ndodhe, edhe pse ndodhe? Për mu u konë shumë e fështirë, se unë në shpirt jam shumë rocker. E di, për këta arsye po pës. Ama është një farë tranzicioni shumë e qëditë që më përshemëllon si fmi, kam gjirime përshemëllon me posterin, e kom pas atëherë postera, se nuk ka pas posterin e dzenit, kam flejt dzenin e kom pas të shtratja ashtu. Nja kam ngu shumë popullorët, tani se di qysh kom kalu tranzicion. A më rritë në një familje gjakovare, mës me ngu muzikën popullorët, mirë fillë popullorët, është problem. Ashtu, familja e me jënë shumë të dhonën mas muzikës, po se na jena përshemëll jam shumë i lumtur për tipin që është mami, këna ka dëru mu dhe babën shumë të nditën sport, ashtu të gjithë ditën futbol. Nuk është që jena konë dhonë, bile shpeshëm kanë vetë ka dole vlatikën këtarë, se është që jena një familje që e kena njekë shumë muzikën, po unë si fmi kam ngu shumë, tani jem bo shumë rockerë, se janisa me ngu bendet Shqipnis një herë. Po edhe jeta ka qenë që ashtu, studimet në Shqipri, jeta ka qenë e tilë, asë kue. Që ashtu kena ngu, se për shemëll une, kur kom hinë internet, për para me folë me shokë, me shokë që jem shku në internet kafe në Tiranë. Ska pas smartphone, ashtu në Facebook, në Messenger. A ko një periud shumë e mirë edhe lokalet në Shqipnije ofrejshin veç qatë muzikë. Edhe ku do që jem dalë, qdo natë ki pas veç rock, edhe ta kanë dhonë qatë vibe. Tani, nuk e di që shka ardhe, unë e kom pas fillu me bo me grupin TNT muzikë. I kom majtë një 3-4 koncerte, ndërkoj apat anis me mpelqy se pa të fillu me ardhë këtë trendi me sinë ta, me kështu qysh veç ka ardhë, edhe jo mundu me në zonë hapin.
e kom provu 2-3 herë, për shembull 2-3 herë të para kur kom dal me këndu, kanë ardhur ajo publika që e kanë ditë çon në kënaj unplugged ose rock dhe u befasoshin çaj do bëmë më këtu mvikë marrë. Sinqerisht kanë ndodhur që edhe jam skuq tu knu, po e kom pa që është ma profitabile fillimisht se unë jetoj prej muzikës. Edhe e kom pa që është e ardhmja se rocku veç ka fillu me ndrim gjeneratës mos me ungumo. Plus që edhe mediat nuk është që e ofrojnë shumë. Edhe besoj që e kom zonë hapin. Ama unë të përgëzoj se e ke bo në mënyrë shumë të natyrshme, po pa e bastardu asniherë, mënyrën e këndimit edhe interpretimit, e ke rujt një farë niveli, edhe prej asoj që pësho edhe në përdosma, i interpretën një farë forme krejt rrymat e muzikës, si kur i endjek atmosferën. Po, pa tjetër, mundona me qenë shumë i updateum të kjo pjesë, se edhe muzika edhe shijet e njerëzve veç kanë ecë për para. Për shembull, Gjakova e ka pas një periudh kur është kënu veç këngë autoktone gjakovare që gjithë të darë së më kone njëjtë. Veç kanë ndru Misafirt, teshat e këngëtarve, edhe teshat e njerëzve. Do më thonë, pak a shumë njëjtë atë darë së më kone. Edhe në Gjakov kanë fillu me ndru shijet, do më thonë veç ka esë muzika për para. Jo mundu, sidomos në Gjakov, se në për qytetet tjera veç e kanë paspranu si muzikë, jo mundu si të mos Gjakov me dhonë që të frymen, që të vajbin e ri, që dhe mek, po du me konë ndryshimi. Edhe fatmirësisht ma kam pranu shumë mirë, edhe kam ardhë një kohë që veç kam shku muzika të ardhë, që si trendi është të ardhë, që po du të menajt në hapë me kohën, të në kohën, se shijet e njerëzve veç jenë shumë që diqme ka njëherë. Ndodhë që na jemi të performu normal, që shbojmë 30 darsma, vjen dikush të qajnë të bëmën e kështu ka shpejt në mëtët. Edhe qëtin me dyshu që kuku ato 30 darsma i pasë mëjtë krejt njerës. E jënë edhe kena punë me njerës që pinë alkohol në për darsma, ashtë të jënë shijit shumë. Më varët edhe disponimi shumë. E thaj që ke qenë sport dashës, realisht ke qenë i pari që ke pri një farë, je, po edhe je marë me sport atëherë, tash nuk përdi apo merë është mua me futbol edhe me sport. Po ashtu je i pari një farë forme në familjen e ngushtë që ke hopë rrugë për muzikën. Edhe, so ishte për kras babi asë kohë? A që ma te për që të kapon, ndështë tam biznesin e ti, edhe të kapon e të ardhën si kroon e ti të djathë në biznes? Pa tjetër që më ka përkra se unë, babi ka pos një restaurant në Gjakov. E di, për këto ashtu e pëthëm që të kapon pjesë të biznesin. Edhe, unë për shemë në kom punu, unë kam qenë shumë 14-15 vjetë, kom punu kamarjerë, se nuk o konë kur gjotë turpë me punu kamarjerë. Edhe nuk është turpë, realisht, fare, qdo punën dërshë më shumë regullë. Nuk kom mundësi dhe që unë apunë e ala, se I don't care për këtë pjesë. Edhe, po jem konë qasi fëmije që kur kanë orë për shemë në muzikantat, kanë pritu, kanë thonë, pa, kena me shku në Meridiana, ta shaj i prejk instrumentet, se qasë e më konë, sa ta i kanë montu edhe kanë ikë me pushu, unë me zjekon pritë që atë moment, për shemblë, bateristat, kur së mi leqin ato thuprat, se e dishin që unë i bi, unë i pa ta shkuj, pa ta blenë librari, i ma ishat mijat, vesh me shkuj, jem konë shumë i dhonë në mas muzikës, pa ta mësu mi përdur miksetën edhe, shakënë isha, edhe e ka pa që jem të dhonë masaj. Tani dikur në 2009 më ka ardhë, masi që ku marrë pjesë për herë parë në Top Fest, atëherë kërë u majke Top Festi, ka ardhë ofertë për Star Akademis, Bëjken Lako, më ka pasirë me marrë pjesë. Në farë formë në së gabuem, profesori i parë ka qenë i ute Bëjkeni? Po, profesori i parë, edhe profesori maj miri. Po më kalu shumë mirë me ta... Prap të roku. Zdili ka të zdili të roku. Aja im shtike mi vënu 2 ora ndorë. Pesha pse vla 2 ora, se... Dhe ke do t'a bërë stilin tënë, tipo, qëfar stilin më rritheshe a më zbajgarët dësa ata. Dhe, kërë e ku marrë ofertën, kërë i ku më thonë babi që pëdu me shku, po na e në konë si Big Brother atje, e në konë të mshelën 120 e diçka ditë me sa a di, edhe i pa ta thonë s'kena as telefona, se më fejshin qashtu. E, bre, fe ke më zbajgarët, se s'rinti atë. Po pëdu me shku me provu, hajtë shka provu. Edhe s'kom pas shpresa që rri dhe në fund, se veqon jem koni Kosovës. Edhe kom pas fatin e kom kryjt dheri në fund, kom zonë venën e parë, edhe besoj që prej që aty e tutje, mo asë nuk më kam penguve, që ka janë monu me më një mu. Edhe jam bo krenor, realisht, me krejt arritjet e tua. E kemi një video prej babës? Prej babës? Të ime e ndëgju. E di është, tjera e parë që bëdërgojnë video, kështu publikesht.
Shëndetit nga Kosova. Unë jam Darim Gjepa, baba i Albi Gjepës. Unë i përshëndes juve, gjithashtu edhe Albi me bendin. Albi, qatë këmë. Kujtohen disa qase me të fështirat spare kur unë i kam luft në ato tetën. E kisha vështirë, më përbalë me të, i thash në nëzret, më largo, mos të më hubur një. Edhe, kur atje është kova, më atyre, thash pëse se përqafa dhe i herë. Për ja që deshti fati, unë u ktheva më gjallë, pas të uftës hapa njërë së rënë, Albi atyre ishte në 1992-ën, në 2000-ën vërtet, Albi ishte i vogël, po që 13 vjeç ka ndihmu në shërbime bashkë me kamerierë të tjerë. Aty, përballë me gjithë këngëtarët, bile shpesh thonë ka erdhë ky këngëtar. Ne njerëz nuk kishim askënd. Po tu përballë me shumë këngëtar si gjithë këngëtarët e Shqipërisë, por edhe me këto të vendorët, sidomos po filloj prej Ismet Pes, të madhin Shkët Zemnit Ishin, edhe tjerë, që ishte, shkoj, si fëmijë, bëj ke prova me ta, të i montu në begat, dhe e ka kap, që atyre ju bo për më shkun në 2010 në Star Akademi. Aty e përballoj dhe e mori vendin e parë, kështu që ju dha marra. Tash ka një familje të bukur, gruan, djalin, trojin, që është i ti, po është më shumë Joni. Dy motra, njëra ka në Gjermani, ka dy mbesa, Amelien dhe Irenen, dhe në ka neve. Kështu që e përshëndes dhe i prif të mara dhe ata shok të gjithë kush punën marë dhe një jetë mirë. S'kom komentën se kë nuk baba nuk del një. Është e vërtet. Shumë... është e vërtet, dhe për këto e falendrojmë shumë. Udjesita se pat shumë emocione, se pas na pa kur kështu. Të është normale, aq më tepër për njerëzit të cilët, nuk e patëm vështirë me e bindë, që është e vërteta. Se kemi pas? Jo, se patëm. Se i thamë është për Albin, u krej puna. Tu njësë për emision, ka bëtë falja shumë me stafin që punon. Edhe i thash ku përdim vlati, halva fati i bënit falja. Dhe me thonë ku hakon pak. Falem indirit shumë. Edhe unë kështu ngurru me të bëtë falja, s'kesha bu nëse se kësha pasit. Falem indirit shumë. Në fakt, kështu ndodhë gjithmonë me njerë që nuk jenë ftyra publike, për sigurisht kur është mbytje fëmiju, kjo ndryshon gjithë shka dhe beso e ke kuptu për e si kur je bu bab vetë. Po, veç se prita, heq se kësha prit kur. Sot kam jetë, nuk e kësha prit që baba del në intervjis, po. Pëndodhë ka dhe kja. Pra kemi pas momentet fështira, krasë momenteve të mira, po ashtu. Momenti luftës që ka qenë i fështirë për krejt familjet shqiptare, edhe po sfidat e tjera pasta, jo biznesi, jo momentet e tjera të fështira që është dosht me i kaluall, për me e qenë mandej ku jeni sët. Njeri po kalej ke gjithë shka. Kur kom shku, kur jom këthin fakt prej Tiranës, biznesi i babit veç pat përfundu. Veç sa ka pas njës me përfundu. Edhe o konë periud shumë e fështirë për ne, se do mos për prejnë të me që s'më ishin me mdimu financiarisht me shku, se unë masi që jom këthy, ti edhim vetë nëse më rinë me një nivel, tani duesh me najtë të qaj nivel. Edhe unë jem këthy si fitus, edhe për ta marrë direkt pjesë në një festival tjetër, edhe... Ajo dojke financim, më s'kom pas patent, jem kohë një ri, më dojke më shku me autobus, edhe o konë rruga e vjetër, për shemë, më shku në Shqipëni, së konë alo
autostrada ndërkohë gjatë udhëtimeve ka fillu me funksionu. Po konë shumë e vështirë, shpesh kur më bjen mundona më s'mi kujtu, ama kur e kujtoj, shpresoj që nuk ju kom bo barë prindve, edhe pse tash jam bo prindve edhe e kuptoj që fëmija nuk është barë, ama e di që kanë qenë pozita jashtëzakonisht shumë të vështira, shumë të vështira, edhe nuk e dija kam e arrit me i falendëru në i herë për ndihmën që marrë. Me suksesin që e gëzën aktualisht është falendërimi më i madh për ta. Shala. Edhe lumë ju që e keni njëri tjetrin, sepse sinqeresht kur kalonë për sfidat të ndryshme dhe pastaj vinë dhe të egzume, unë e thëmë gjithmonë që kujtohëm, po kujtohëm pak më në hije momentet e vështira. Kështu që mirë që jeni duke i shiju suksesit edhe jonë të të po në pikën që i aktualisht. The prej kur jonë Bob vetëm ka ndru edhe perceptimi e mendime. Besoj këto dy sezonat e fundit më të vështira, ta fillim ish gruaja 7 zonë, pastaj me bebe, nuk është mos që shka qenë albi para 3 sezoneve. Dy sezonat më ka nëra me djalin, të ruaj ka lindë me 6 mars 2023, edhe më ka ra, do më thonë, mars, prill, maj, qeshor, 4-5 mujë shokon sezonën e parë me fëmi. Edhe, o konë ma e letë për mu se djali ka najtë shtrit, ka flejtë, në kosh që ka bodi qka. Po jo e letë për grunë, në këtë rast. O konë pas shumë presion se nuk disha apo mundet vetëm, se na jatojmë vetëm, edhe pse prejmë të Fabiolës, në ka najtë shumë ofër, si do mos verës, mundohen me në najtë, mi najtë, Fabiolës ofër, po unë kom pas shumë presion se s'desha apo din mi dhonë me hongë, se printe i, ka së më shkej ke menja. Ama ja kena dojnë bane, si vjetë të konë pak ma e letë për mu, se e kom ditë që ja kena marrë dorën, ama ma shumë ma fështirë për Lollën se o bo shumë shërë Troj, Troj o bo... A thu kujti ka në gjo? Se di. Kush rukon shëragji kur rukon i vogël? Unë thonë që jem kuon shumë se Lola vazhdojnë me qenë shumë e urtë. Shumë e bukur për ndryshe Lola, shumë ftyrë pozitive. Shumë pozitive dhe kam kratë djathë. Ndimon për gjithë shka. Shemull, 30 vjetë i këm kuon bare mamit për veshje, për ekurosje, për larja, ashtu tash i këm bo barë. Fabiolës, po shpresoj që edhe kësa ja këthejmë njëra tjera. S'po ta dënë ty me e kuros vetë, a? S'di me kuros se i prishi, ama i nxerë jenë për i maqines, i nxerë jenë për këto teshat për tërsës. Në regull qenke, në regull qenke, se me deklaratën që e thash tash bos je për këture burave patriarkal që nuk qohen edhe... Po janë drej pampersin djallit për shemë dhe japit qënsh njallë, ja. Në regull qenke, alë. Në regull qenke. Qysh ish momenti kur e kape për herë të parë djallin në ndore dhe një farforme e përjetove atësin kështu në realitet, sepse thonë që kur mamat jenë shtatë zane, babalaret nuk është që arrin me indje shumë të shta. A din qysh jë mundu kretë shtatë zanin me najtë ofër, thash na jetojmë vetëm edhe unë e kom hidhe në salë të lindjes. Jëmë kom insistu, ditë që aty momentin e fundet i thash se veç e dishim që kom e lindë me operacjan, edhe i thash a muj me hi, mlan me hi, e kom një përshamull, Lola o konë gjumë, ku ka linë djali se veç e o konë pandjenja, unë e kom një zonin para nanës, zonin e parë. O konë interesant, po kom pas qatë shumë emocione, nuk di që shë kom përjetu. Edhe më thëshin që hala, te i ka 5-6 mu ishi nuk janë një lezetin, se kërë veç flejke, na rrishim qutë me rujt apo flenë. E shkondut me flejtë edhe na rrishim qutë, të erujt ku ku më sportzohet a i slivit të eqë. Ta një qukë e rrapet qutë? Po, ta qutë. Sa ka së shkru me flejtë, alo. Plus që o lidhë shumë me ne, është të flejtë me ne në shtratë, flenë, mrapë zlo flenë, zdi që shumë puna ti, na mytë i krejtë, s'ka gjumë. A me gjitha të është mrekulli, është ndjenja më bukur tonë të gjithë prindrit. Po i shala, zotë, e kërkan se di, duna më koni trend me menu që është najdhërat tjetër ma mirë se djali. Se e fmit në përgjithsi, se s'ka rëndësi djali a qik. Êshtë shumë e vërtet. Ashtë me mujtë me aqëllu dhe i qik. Shkon një një e këtë. Edhe thonë që më duhet me zgjatë shumë. Se pasaj... Ua i thojnë veç për para kanë najtë, kanë jetu me vjerën, e me vjerën i kanë një mu pak. Pështirë shumë. Na i kena thonë prit një
shumë është problem realisht. Por babi tha që kur jam nisë në luft, i kom thonë, mbaj e djalin mës të mhup burnia, se kështu ka qenë. Kemi ndryshu shumë si shoqëri për këto 20 vitet e fundit, ose më sakt që nga pas lufta e tutje. Do thëtë, ndryshe e ki qasjen ti me djalin, e ndryshe babalaret atëhere kam pas qasjen me fmit e vetë. Së qysh e shenë dështa këtë ndryshim që ka ndodhë për një periud ka që shkurt? Sigurisht, na generatat e reja, në thoi, zahina shumë kolera, ashtë. Unë përshem, unë me djalin, unë babën, sigurisht që unë vonë e kom kuptu që konë lufta, i se jemë konë 7-8 vjetë, klasë parë, mas luftës. Ama, gjithmonë e konë heroj jam. Gjithmonë e konë heroj për mu, po zakonisht jemë konë ma i lidhën me mamin, se babi gjithmonë e konë jashtë, do me thonë, jashtë shpisë të punu. Mirë po, në raport që shemë konë unë me babin, edhe që tentoj unë më bu në raport me djalin, ka dalim jashtë zakonisht madhë, se këta përrin tonë, për shemëll, e kanë majtë vetët ma për burë ashtu. Ama unë s'kam qef me burët, dhëtë me ditë ku me pas venin. Këta, ak unë e gjikoj i babën tamë se ose kena ndru na, po mendojmë që jena ma dishëm. Jo, në tashë pajtojnë, generatat e vjetra pajtojnë që kanë qenë nga bërë. Ama, për shemëll, kur jo bo babë, më gjikoj kënë fillim, ti e përdo me ndru pa më persin ashtu në sytë mamit, në sytë. Edhe u përlajshim një familjën, hajtë lakëshyre punën tonë të jo, se shemëll, ku është qumë shti, unë u qeshame një herë prej të lakë që ku janë gratë. Pse vla duhet më konë gjithmonë gratë. Edhe tash është bindë që mire kam, mire pasa, kjo është pajtu me qitë fakt. Edhe s'kam qef, jam shumë i lumë tërë për raportin që kom pas me babën, ama nuk kom qef me pasun me djallin që ata. Në disa rëtona, realisht shumë mirë që ka ndryshu situata. Unë me nëjë. Sepse fëmija fundi-fundit është të dyve, nuk është vetëm i nënës, për diri sa të rritët. Përshama ka pas shumë rastë, kërë jëmë tutë, mi thonë babës, dishka, mi kalëzu. Së kom qef djalli jam më tutë, me më thonë, dishka. Kom qef më konë shumë shokë. Sa të që e kom pas shokë babën, prapë se prapë e kena pas atë raportin, se baba ës Së kam qef me mutut djali ashtu, me mutut po, me ditë ku shua baba, veç që bële ja kom njësë me kalëzumë. Me pos respekt, respekt, si është me pos respekt. Ajo është respekt, është respekt, respekti është mbi gjitha. Alb, për te i familje, sigurishti je prej artistëve që vazhdojnë edhe pas sezonës me qenë aktiv, në mbrëmje muzikore, herëherë edhe me këngë edhe me videoklipe, edhe pse pak më rral, qka du të ketë në këtë pjesën e dytë të vit, e fundit të vit? Shumire, tha, pak më rral, ama kom ndryshu shumë, po, unë kom fillu me punu me vetën shumë, mas pari, shpirtnisht edhe pësi që kishtë prej se më bo babë. Jam të u marë pak ma shumë me spiritualizëm, për shemëll dhe kom gjithë një farë shpirtit më rëndëshëm dhe kom vendosë me ndryshu dhe muzikë me ndryshu. Kushtimisht, unë e veç një para sezonës e kom qitë një kongë. Besaj për një dy javë dele dhe një kongë e rejtë që kom përgatit, këtë javë kam e gjiru klipin. Edhe kom vendos me bo produksione, me bo këngë të reja. Deri në fund vitit kom e dal një balladë dhe një duet e kom me një kolege. Dhe nga mi bo një kolash festiv për vitin e ri. Po këzona shumë, Alp, që pas ka reflektu në këtë pjesë, sepse realisht, po duhet me pas konsistencë në gjithë shka që bën këto, edhe në publikimin e projekteve për me qenë aktiv në krejtë sezonet në muzikë. Definitivisht, unë e kom bo një... Besaj që është koha për një balad, se ka shumë kohë që s'kom bo balad, dhe kemi bo një balad shumë bukur. Shpresoj që ka me hesë mirë, ama synimi për vitin tjetër, pëllimisht me qenë shëndësh, diku 5 kongë du me nëzirë mërëna vitit. Kemi projekte të gatshme, i kom pas që sa të më pritë, po më kanë pritë mu. Se na këngëtarët e live-it pak une e pash emisionin e kalum me Burakun, për shemëll, Burakun e kam shumë shokt mirë edhe janë shumë punëtor, edhe bile keq kjo tim me saj më kujtohet, na këktarët e lajvit jena pak demel, demelat e kjo pjesë, unë s'pëdu me konja unë i prej tërën, kështu që... Dhe të përgëzoj që e pas ke marrë këtë vendim, shumë e rëndësishme. Për pjesën tjetër të vitit, të thash, përveç këtyre mbrëmjeve dhe angazhimeve të dasmave ahingjeve. Na blokojnë pak, ama që ata pëdu me u mundu
pak para se me hi në vit në muin dhjetor, se tani jena veç që jemi të bllokuar deri me 5 janar, është kaos. Jemi të rezervuar, po. Është kaos. Me kënd do të jetë ky bashkëpunim, a mund ta bëjmë publike? Po patjetër, ki ekskluzivitetin. Unë kam një koleg, kam shumë kolege femra, kam pas mundësi me bo me disa, kam vendos me Donika Roshitin, me bo Donikën, kam shumë shoqe të mirë, dhe është këngëtare jashtëzakonshme. Biles kur e kom thirë, kish pas edhe oferta tjera, po unë i kalzova që du me bo diçka ndryshe, se gjithmonë mundona me qenë unik, edhe me u prezentu si veçantë, edhe ka pranuar ftesën teme, dhe shpresoj që kam na dalë mirë. Me zi përpres me i ndëgju këtë bashkëpunim, sikur edhe këngë të tjera. Po du veç me u kthy tek pjesa e spiritualizmit, sepse kom shumë qef me diskutu për këtë pjesë dhe me full për këtë tema, sepse ndoshta tu vrapu, konstant, shpesh e harrojmë edhe vetën. Ato se kush jemi, ato se çfarë ndjejmë, ato se kë duam me pas pjesë të jetës tonë. Çka të bëni ty me reflektu në këtë pikë? Unë e kom pa një emision fillimisht në Klan Kosovë, se di jam lejohet. Pa tjetër që të lejohet, sigurisht. Në Besimdina e kom pa Sheki Huseinin, edhe zakonisht jakëqyrsha krejt emisionit, ama Sheki më kalon shumë për shtypje. Edhe pata të gjurë për Shekin, mirë po të emisioni Besimit ka bo shumë për shtypje, edhe kom pa 3-4 herë emisionin, do me thonë sa është një orët gjysë, ashtu e kom pa prej fillimit dhe në fund. Edhe diskutojshim me Granitin, për shemë Graniti ka shku, Graniti është tastieristi, ka shku tashvon, ka bo 7 ditë heshtje në të tovë me Shekin, e ka provu para meje, edhe ka fillu me meditu, edhe unë kom fillu me meditu, kom fillu me dashtë vetën ma shumë. Kom fillu me thonë jo një jetë. Qëtu besaj që është pika këthyse e jamja se unë nuk kom ditë me thonë jo dhe tu më thonë jo kur prej keqardhjes ka fillu trupi me më thonë jo. Me më thonë, ti s'po thu, valla po thonë unë tash. Edhe ja nisa me unë i keq, me pas probleme me shëndetin edhe stres pësi qekë shumë. Si do mos kur i nga bo prind për shemëll, a ka ndryshu drastikisht jeta edhe me nëjsh përfundoj jeta, deri sa kom vendos me u marrë me vetën, jem shumë i qetë, jem shumë i lumtur, mundona me shpërnda, për shembull, një libër që jem të lexu që tash, shpesh, mundona me lexu para gjumit, se edhe merë gjumi ma shpejt, tash e kuptoj që shë merë këtë gjumi për para, kur mësejsha, që më shtishin me nësu. Edhe, kur qora për gjumit, na zakonisht qohëm në ora 6:30 me ngjesh me grun, se Fabiola është mësuese gjermanishte, se më duhet me përcjell në shkollë, edhe që i djali në kopsht. Kur qona më ngjesh, i kam informatat hala të fresh të antru, edhe për e bënë e i gjestën, për i thëm, i qka për shemë, qa është, një dit, mirë më ngjesh, si edhe zdi qka më thë, i qka thë, qka vla kë, me nim negativ, kështu, tha, pa, e nisë me lecutja, që co vla, se, tash ja kom nisë me bo presion edhe Fabiola, se sho që ka shumë stres në punë, shemë, ka non stop me bo plane, me full me prind, jo ka bo kjo fëmija kështu, ka bo ashtu. Më si më danja është e ti? Dhe kanë pas që të farë problemin me TikTok që u prejshin fëmijit. Fabiolën e kanë rajti, kanë thonë, jo më ka grit maca për shemë. Kur e në shpik krejt stres, krejt presion, jo më të umunu me shti edhe Fabiolën me ardhë në drejtimin tem. Se fillimisht më ka para gjyku, pësë që janë këto sene, ashtu, ama unë e kom pa që është mirë, dhe e ka pa dhe ka fillu me pa dhe Fabiola që kom ndryshu dhe unë, shpresoj që më bashkan gjitët. Po ma herët, a ke qenë besimtar, a ke besu përgjithsisht, a ke pas lidhje ma të veçantë me Zotin? Unë e besoj veç në Zotë, unë e besoj të një krijesë, gjithmonë jem kona, ashtu nuk, pa tjetër që respektoj si fejnë muslimane, si fejnë katolike, po nuk, shamull, kam shokë që më kanë thirë me shku në gjami, i kom thonë një lutë e më sofe ndoni, po nuk vi. Edhe, për shemblë, kam hi një janë gjami, më straj, kam hi edhe në kishë. Mi e kom pa dhe meshen, e kom pa dhe që zhvillohen procedurat edhe në gjami. Ritualit e. Thjesht nuk jam unë për atë pjesë, pa e ofë ndu dikën. Unë besoj që thjesht dush me bo mirë, edhe nëse së mundesh me bo mirë, të faktën mos me bo keqë, edhe je në regullë edhe me Zotin. Edhe unë e besoj, jem paqe masnej, që me vetëm fillimisht masnej edhe me Zotin. Dhe jam shumë okej të kjo pjesë, jam shumë i qetë.
Faleminderit Alp që i ndove dhe këto informacione shumë personale, por une besoj që ju artistët e keni ndikimin me ndiku edhe tek njerëzit të cilët na shohin. Në çdo temë cilën na e prekim në këtë studio, në një formë ose tjetrën, une e besoj që ndikon tek njerëzit të cilët e vërtillin këtë emision. Dhe une bashkangjitna me mendimin tënd, ka një herë ndoket vetja i te për të thëmë, mos të bastfuli për unë se së më takon mu, unë thjesht jam këngëtar dhe kryje punën tonë, ama që aty ku ka me pas mundësi me pas ndikim, ka me mundu me pas, se nëse i shkon diçka gabume, kishin gjyku kritikët dhe kisha thonë kujdes se ka kratu bo diçka. Ama me këndo që për ri, për shembull, më kanë gjyku në fillim, kur jam tu e lexuar tash një libër të Gjej Shitit, Me ndosi mërg. Kur e pam titullin, Graniti ma ka propozu, kur e pas titullin, vetë kom hezitu, Me ndosi mërg, ashtu. Tu e lexu, edhe ai tha kur e kom kry fakultetin, kur i kom thonë prindve, po du më shku më bo mërg, i kom zhgënyu. Ku qa qfarë të fmi, rritëm na, tonë këtë sakrificë, kë shkoj më bo mërg. Ama mas 3 vjetë ka ardhë me shpënda dijen në botë, edhe i ka bo krenare dhe ai prind e vetë. Dhe preferoj, kushdo që ka mundësi dhe lexon me lexu këtë libër të jashtëzakonshëm. Me lexu këtë libër dhe me lexu sa më shumë. Qoftë për spiritualizëm, qoftë për gjërat e tjera, sepse fatkeqësisht po vrej shpesh që kemi mungesë të shprehurit në shoqëri, në rrethona të ndryshme dhe kjo e bën mungesa e leximit. Jena shumë thashë the magji. Jemi duke ndryshu, që gjeneratat e tjerë. E gjej vjetën, thëmë, ua, sa shumë mirë, me thashë the unë vetë mirë. Si që ka ja, po që a buni kjo, A mo, nuk duhet me arru që kemi qenë shoqëri në tranzicion, kemi përjetu ndryshime të mdo dhe unë besoj që na, gjenerata 90, 99, ndështat prej 85 tutje, jemi ndryshim ata që duhet me e bu ndryshime. Shumë 85, unë menoj, na 90 tutje jena... Ndështat po 90 tutje jemi ata që po e bojmë ndryshimin, qoftë në prindrim, qoftë në mënyrën se si i shohim gjërat, qoftë në besim edhe gjithë shka tjetër. Do mos në prindrim mu, për shembull, neve na gjykojshin pse jeni toja bot djallit, kështu, unë jam konë shumë kundër djepit, për shembull. Edhe mjeku ku e kontrolojnë djallin... Dhe shkenca ka vërtetu që nuk bëmi që të ndjen. A mas bëjke, shqiptar vla, djepin, pam, me njerë flejken gjumë. Po na patëm fat vesh një periudhë shkurt, ama kur flajken djep, kejt u shlirojshim, flajshim se aja u patë bodur automatik. 3 juar flajke, flajshim edhe na, se konë shumë pështirë, gjumin e ka pas prej ditës par, halo vazhdojnë me pas shumë pështirë, troj, ama jena ambientu. Mësohet njerë, mësohet edhe trupe. Qashtë një natin me bujtë, kur jem këthi prej muzike, se pas që është, së është kërkush në shpi, i thash pas në më kënas të flajt, më dirë këtë gjumin natën, të e lypë, se jem mësu tash me ta. Është instiktive. Alp, falenderoj shumë që sot ke qenë pjesë emisionit. Të falenderoj për këto bisedë kaq të këndshme, po edhe për këtë atmosferën që na ke dhuruar sot. Faleminderit shumë për ftesën. Kon shumë kënaqësi, më ke dhënë emocione shumë të bukura sot. Edhe halas po më besohet që po as babën në ekran. Edhe faleminderit edhe për ftesën për muzikë. Shpresoj që kam të shku sa më mirë emisioni. Pala bën i burit shumë. Faleminderit shumë. E kom taku verës, vesh një dorë së më nga kara si vjetë. Ndështë ta këtë verën ju bjëm pak më shumë. Shala se e nga knaqë. Shumë faleminderit, knaqësi që u takuam Alp edhe një herë. Po dëgjoj më shumë knaqësi në pjesën e dytë.